Vazhdon amullia rreth bisedimeve për reformat në media. Mbetit enigmë nëse palët e përfshira në bisedime do të takohen sërish për të shtjelluar çështjen e medjave, e pakta mbetur nga marrëveshja e Përgjinës. Dilemat po vazhdojnë pas deklaratave të faktorit të ndërkombëtar për nivelin e zbatimit të marrëveshjes politike, të cilat hasën në interpretime të ndryshme nga pozita dhe opozita. Njëra deklaronte se komuniteti ndërkombëtar nuk do t'i kushtëzojë zgjedhjet me zbatimin e reformave në media, ndërsa pala tjetër me qëndrim se pa reforma në media nuk mund të ketë zgjedhje në qershor. Ndërkohë nga Komisioni Evropian thanë se zbatimi i marrëveshjes përfshirë edhe çështjen e medjave, vazhdon të mbetet në fokusin e faktorit të ndërkombëtar. Do të vazhdojmë të ndjekim progresin e sigurimit të kushteve për zgjedhje të besueshme, duke përfshirë aspektet që lidhen me çështjen e medias. Udhëhecit politik duhet të punojnë për të marrë masat e nevojshme që të hapet rruga për mbajtjen e zgjedhjeve të besueshme, në të cilën të gjithë qytetarët dhe partitë duhet të marrin pjesë lirshëm, deklaruan nga Komisioni Evropian. Vetëm një ditë pas shtyrjes së datës së zgjedhjeve, vetë komisionari Johannes Hahn pati kumtuar se reformat në media duhet shtyrë deri në fund. Të gjitha partitë duhet të angazhohen, të ndihmojnë në përgatitjen e zgjedhjeve të besueshme dhe të zbatojnë reformat prioritare, përfshirë reformat në media, tha Johannes Hahn, komisionar për zgjedhjen dhe fqinjesi. Edhe ambasadori amerikan Gjiz Beli theksoj se mediat mbetën pjesë thelbësore e marrëveshjes së Përgjinës. Reformat në media janë pjesë e marrëveshjes së Përgjinës dhe siç cekëm më parë janë pjesë e kritereve, deklaroi Gjiz Beli, ambasadori SBA-ve. Çështja e mediave mbetet pezull pasi as në marrëveshjen e qershorit, por as edhe në protokollin e Korikut nuk është theksuar qartë.